5 maj, dita e dëshmorëve të Atdheut u përkujtua sot edhe në rrethin e Pukës. Autoritetet vendore, përfaqësues të forcave politike dhe faktorë të tjerë të shoqërisë së bashku me familjarë të dëshmorëve të Atdheut, ndërruan sot jetën dhe veprën e dëshmorëve edhe këtu në rrethin e Pukës, teksa vendosën kurore me lule në nderim të tyre. Në nderim të kësaj dite dhe të rëndëve për liri, u interpretuan dhe krimet kushtuar dëshmorëve të Atdheut. Nëna e ti plak, shkone qanë tek varri, ngrehu Qemali thot, shpon tek varri bamit, ka marrë 3 plak, plumba italiani, të më meret haka, gjakun mos ma falni, popullit shënden, u vras Siluani, nën, lam të mirë, i thot Qemali. Dëshmorët kanë një datë, e tjera jo se ekzistojnë. Ajo shënon ditëlindjen, me krenari i kujtojnë. Dëshmorët kanë vetëm një emër, ata kanë vetëm një fjalë. Liri, diell që rëzon dritë, ata janë të gjallë. Krahas fjalës përshëndetse në emër të Komitetit të Veteranëve, nën prefekti rrethit Mara Shkolaj, në fjalën e tij e cilësoi obligim respektin ndaj atyre që dhan jetën për liri. Ashtu si gjithë Shqipërinë edhe ne sot, përkujtojmë terrenet, dëshmorët Atdheut, të cilët flijuan çdo gjë, jetën e tyre, gjakun, dhe për të ditë që ne gëzojmë sot. Por, ky 5 maj, ata që flijuan jetën e tyre dhe rinin, nuk e kanë të mjaftueshëm vetëm ceremoninë që bëjmë vetëm një herë në vit me 5 maj. Ato kishin një ëndër të madhe, ëndër për një Shqipëri të lirë, të pavarur, demokratike, të begatë, një Shqipëri europiane. Prandaj është obligimi ynë, i prezidit tonë, i gjithë brezave që të vinë, që ëndrën e tyre ta bëjmë realitet. Duke patur parasysh sakrificat e të gjithë atyre që dhanë jetën për të ditë që ne gëzojmë sot. I përjetshëm kujtimi dhe vepra tyre. Pas homazheve që u zhvilluan në varrezat e dëshmorëve, veprimtaritë e organizuara nga institucioni nën prefektit të rrethit u spostuan në Muzeun Migjeni, ku është vendosur dhe pavioni i luftës. Ashtu si gjithnjë, profesor Gjemal Meqi ju kujtoi të pranishmëve kontributin për liri të dëshmorëve të Atdheut ndër vite edhe këtu në rrethin e Pukës.